Partia Demokratike mbledh Këshillin Kombëtar pas më shumë se një viti duke nisur në këtë mënyrë zyrtarisht punën para përgatitore për zgjedhjet vendore të 8 majt. Kryeministri dhe njëkohësisht kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha, ndërsa tha se do të garantojë një proces zgjedhor të ndershëm dhe të lirë, akuzoi opozitën se po përpiqet të bllokojë procesin zgjedhor të majit 2011. Por do të informoj ju, do të informoj qytetarët shqiptar se çdo ditë, se dy herë në ditë shokët dhe shoqet e bulevardit, s'po përdor më asnjëherë atë, po bëjnë gjithçka për të bllokuar këtë proces. Po bëjnë gjithçka për të bllokuar këtë proces. Pse bëjnë? Kanë të merë dhe frikë nga vetja tyre. Kanë të merë dhe frikë nga vepra tyre. Kjo është e vërteta. Por, ata që përpiqen të blokojnë një procesit për të cilin kërkon çdo shqiptar, të cilin e kërkojnë të gjithë miqtë e Shqipërisë, partnerët e saj, ata vetëm sa provojnë se cili ka qenë roli i tyre me 21 janar. Ndryshe nga opozita, tha shefi i Selis Blu, Mazhëranca ka një alternativë të qartë dhe të besueshme për zgjedhjet vendore dhe për këtë u shpreh i sigurt në fitoren e 8 majt. Ne shkojmë të sigurt drejt një fitorje të thellë drejt Shqipërisë Blu. Sepse ne në kontrast me flakët e puçit do u paraqesin lagjeve, bloqeve, qytetëve, fshatrave të këti vendi alternativën më të shkëlqyrë, më transformuese për qeveritarët e tyre vendore. Zonja dhe zotëri antarët e Këshillit Kombëtar dhe deputetë të Partisë Demokratike, është jetike që të shndrojmë këtë periudhë në një periudhë debati të gjerë. Është vendimtar që të identifikojë të gjithë problematikën e komuniteteve aty ku jeni. Këtë problematikë ne do ta shtrojmë në program. Objektivi ynë madhor është Shqipëria, vendi i zhvilluar. Kryetari i Partisë Demokratike dhe kryeministri i Shqipërisë Sali Berisha, duke folur në mbledhjen e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, u shpreh se vota e lirë është objektivi i partisë dhe koalicionit që ai drejton.